Qeveria shqiptare ka ulur brekët para grupit mafios Bankers Petroleum, duke trajtuar interesin publik dhe bashkëpunuar me kinezët në plaçkitjen e pasurisë në tokësore të shqiptarëve, në krime katastrofike mjedisore, mashtrim dhe korrupsion. Gjatë dy dekadave të ardhurat e Bankers nga nxjerrja e naftës, janë rreth 4 miliardë euro, kompania ka paguar zero taksa, pasi çdo vit manipulon dhe fryn shpenzimet. Batërdia është provuar nga disa raporte të KLSH, është aprovuar nga KBN, Alpetrol, nga disa vendime gjykatash të formës së prerë e të tjerë. Në vitin 2011, Bankers ajoi 247 milion dollar shpenzime të parregullta për të mos paguar 60 milion dollar taksa, edhe një gjob 100 milion euro për mashtrime dhe manipulime, konfirmuar nga gjykata e lartë, u pezullua nga Anila Denaj, kur ishte ministre e financave. Asnjë media nuk shkruan për vjedhjen më të madhe, ndoshta që nga periudha romake, asnjë politikan nuk flet. Në prill të vitit 2015, kryeministri Edi Rama paralajmëroi Bankers se nuk do të lejoj më të vithë të pasurinë nën toksore të Shqipërisë. Këto 18 muaj në kanë mjaftuar për të bërë një analizë shumë të qartë të një sistemi të korruptuar dhe zhvatësish e grabicish që shtrihet në të gjithë zinxhirin. Bazuar në auditin ndërkombëtar, ne do të marrim edhe rezultatin e të gjitha problematikave që ka shteti shqiptar, dhe për çdo problematik kompania do të vihet përpara përgjegjësisë, si në SBA, Gjermani apo Kanada. Ne nuk kemi luksin të mbyllim syt apo të humbim qoftë edhe 1 litër naftë që nuk na e kanë dhënë të huajt, dhe aq më tepër na e marrin si çuteket atyre, ashtu si me universitetet, na kanë lënë me kontrata fantazëm, deklaroi Rama Asokoe. Mosmarrveshja mes qeverisë shqiptare dhe Bankers nisi në vitin 2014, kur Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore AKBN, institucioni që përfaqëson Shqipërinë në kontratën koncesionare, kreu një auditim të bilancit Bankers dhe procedurave të prokurimit të kompanisë për vitin 2011 dhe konkludoi se pjesa dërmuese e shpenzimeve të kompanisë për këtë vit ishin të parregullta. Në një raport të hartuar nga Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore, thuhet se Bankers duhet të derdhë në buxhetin e shtetit 60 milion dollar tatim fitim, pasi përmes mashtrimit të bilanceve, ajo ka deklaruar shpenzime të fryra dhe në shkelje të kontratës që ka me Shqipërinë. Për çmangur taksat dhe fshehur fitimet, Bankers kishte sajuar 247 milion dollar shpenzime. Bazuar në auditimin e AKBN-s, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve i dorëzoi Bankersit një pretendim për 60 milion dollar taksa të papaguara. Pjesë e skemës së Bankers për shpenzime fiktive dhe pastrim parash han oligarkët Sadik dhe Hidajet Ismailaj. Tatimet i bllokuan llogaritë kompanisë e cila nuk pagoi kur taksa, pasi çdo vit manipulonte shpenzime dhe kryente shpenzime të parregullta. Kompania Bankers kërcënoi Edi Ramën dhe qeverinë e tij me ndërprerjen e nxjerrjes së naftës dhe me procese në arbitrazh, në vend që kompania të sekuestrojë dhe të ndiqej kudo në SBA, Kanada dhe Kinë për zhvatjen e naftës me vlerë disa miliardë euro, mashtrime me pasoja të rënda dhe katastrofa mjedisore. Bankers kërcënoi hapur Edi Ramën. Kompania paralajmëroi se nëse autoritetet shqiptare nuk do t'i zhbllokonin llogaritë, ajo do të vazhdojë reduktimin e naftës së prodhuar deri në ndalimin e plotë të operacioneve të saj. Kërcënimi ishte si ai i dutit pasi e ke kapur duke të vjedhur në shtëpi. Edi Rama ju përgjigj Bankersit duke theksuar se teksa e qeveria mirëpret partnerët e huaj apo vendas, pasuritë kombëtare të Shqipërisë janë një pasuri e të gjithë shqiptarëve dhe as nuk mund të keqpërdoren, as mund të përdoren si kërcënim ndaj vendit. Të gjithë kompanitë që punojnë në Shqipëri, qofshin të huaja apo vendase, duhet të binden rregulloreve dhe ligjeve në fuqi në Republikën e Shqipërisë. Qeveria shqiptare është e vetëdijshme për detyrimin dhe të drejtën e saj që të mos lejojë cënimin e integritetit afatgjatë të pasurive të çmuara të vendit, por pas këtij kërcënimi, pavarësisht kësaj deklarate, qeveria u tërhoq, ndërsa Bankers vioi avazin e vjetër, nxirr naftë nga nëntoka shqiptare dhe mos paguaj taksa. Nuk kemi prova se pse u zbyt qeveria, ndan fitimet me Bankers në offshore apo Bankers ka përdorur fuqi të tjera për shantazh, por është e provuar se qeveria aktuale, ashtu si ato të mëparshmet, nuk ka fuqi të mbrojë interesin e shqiptarëve përballë organizatës kriminale Bankers. Qeveria shqiptare nuk ka këll që të kërkojë zbatimin e marrëveshjes nga kinezët, edhe lajmet për përplasjen e qeverisë shqiptare me Bankers u zhduka nga mediat. Bankers u paguan miliona euro mediave që të mos raportojnë krimet e saj mjedisore dhe financiare, si dhe të bëjnë propagandën e saj kur bën ndonjë rrugë fshati me një përqindje të papërfillshme të parave që vjedh. Mediat, përveç se emision, janë edhe biznes, kanalet e zakonshme financiare, por ka disa parime dhe vija të kuqe ku nuk bëhet kompromis. Është rënd dhe damkosëse që disa televizione mbulojnë krimet financiare dhe mjedisore të Bankers për disa bakshish që u jep kompania nga qindra milion euro që ka vjedhur me shfrytëzimin e naftës shqiptare. Pra paskena do të zbulojnë në vijim të gjitha pagesat e Bankers për media dhe shpenzimet e tjera skandaloze, luks, harbim dhe pak deri në 1 milion euro në vit për një drejtor. Bankers fshe pronarin përfitues. Kulmi arrin kur Bankers jo vetëm nuk zbaton kontratën koncesionare,
e sajon shpenzime për të mos paguar datin fitimi, por kompania nuk zbaton as ligjet e tjera shqiptare, si që është detyrimi ligjor për deklaruar pronarët përfitues. Kompania fshir pronarët përfitues pas disa numrave dhe kodeve, duke ngritur dyshime të forta dhe veshur me përgjegjësi penale, edhe QKB-n, duke fshehur pronarët përfitues, ngrihen dyshime se pas bankers mund të fshihet edhe ndonjë politikan shqiptar, dhe separat mund të ndahen offshore, si pas roleve, në zhvatjen 20 vjeçare të naftës shqiptare. Shoqëria më me Bankers Petroleum Albanian LTD, e themeluar në 15 prill 2004, për ajsën fiskale e ishujt Kajman, është Bankers Petroleum International Limited, ndërkaq, kompania më me Bankers Petroleum International Limited, është Bankers Petroleum LTD, e regjistruar në Kanada. Kompania më me Bankers Petroleum LTD, është kompania Charter Power Investment Limited, e themeluar në 10 orë 2015 në Hong Kong. Kompania më me Charter Power Investment Limited është Geo Jade Petroleum Corporation, e regjistruar dhe me qendër në Kinë. Se kush është pronari i Charter Power Investment Limited, nuk dihet. Në vend të pronarve, janë deklaruar disa numra. Pronari 1, 91-31-0000-MA-1K-335. Pronari 2, 91-33-02-06-MA-28-1NW. Pronari i tretë, 91-12-01-18-79-16-98-4. Shqiptarët vjedhen, por nuk e dim se kush i vjedh. Ligjet shqiptare detyrojnë bankers ta deklaroj pronarin fundor, por bankers nuk pyet për ligje dhe shtet. Drejtori kompanisë Charter Power Investment Limited, që kontrolon bankers përmes disa kompanive guacka, është kinezi anonim Juan Long Chen. Antar të kompanisë që merr fitimet e zhvatjes së naftës shqiptare janë Ji Huang, Wen Tao Wang, Huan Long Chen, Ding Zhang, Yu Gao Mba, Zhu Gao Mba, Yi Guo, Yang Yu dhe Yu Zhang Liu. Si administrator të bankers në Shqipëri, kanë caktuar 62 vjeçarin kinez Huang King Xiao, i cili ka vendosur rrog vetes 1 milion euro në vit. Para Huang King Xiao, drejtori bankers ishte King Fang. Para King Fang, ka qenë administrator Xing Yung Sun. Para Xing Yung Sun, administrator kanë qënë Sunil Krishan Gupta, Leonida Chobo dhe Richard Ferguson. I vetmi administrator shqiptar ka qënë Leonida Chobo, i akuzuar nga vet bankers për vjedhje miliona euro për të mbuluar vjedhje të tjera. Marrë nga prapaskena.